Drejtoria e përgjithshme tatimeve ju kujton tatim paguesve se data 20 dhjetor është afati i fundit i pagesës së kostit të tatimit të thjeshtuar mbi fitimin për periudhën tetor-nëntor-dhjetor-2018. Kjo bazuar në nenin 15 të ligjit numër 9632, datë 30/10/2006 për sistemin e taksave vendore i ndryshuar. Këtij detyrimi nështrohen të gjithë tatim paguesit që kanë përgjegjësinë e tatimit të thjeshtuar mbi fitimin. Sipas dispozitave ligjore, detyrimin e pagesës e kanë tatim paguesit me xhiro nga 5 deri në 8 milion lekë. Pagesa realizohet përmes sistemit bankar me anë të urdhër pagesës. Administrata tatimore mbetet angazhuar të informojë me korrektësi tatim paguesit mbi të drejtat dhe detyrimet dhe i nxit ata që të përmbushin në mënyrë vullnetare detyrimet tatimore.